Me Flan Shaba publikon foto me këngëtaren Albulena, të dy të kapur për dore duke ecur në lëndin. Kjo duke të jetë një foto e shkëputur nga projekti i tyre i radhës që pritet të vijë së shpejti në tregun muzikor. Me Flan Shaba dhe Albulena do të sillin një këngë së bashku këtë gjë. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Mevlani e ka sjellë për fansat e tij në faqen e tij zyrtare në Instagram, por kjo fotoja do të thotë shumë. Madje ai ka vendosur edhe një këngë, e cila sigurisht ka një domethënie të madhe. Unë jetoj për ty dhe sigurisht nuk dua të lë gjërat që të shkojnë më tej. Ai ka dashur të thumboj dikë me këtë status të bërë në rrjetet sociale.